Ditë ndërkombëtare të librit kemi zgjedhur ta shënojmë me një prej zërave më të rëndësishëm të letërsisë evropiane të shekullit të 20, noblistin Hermann Hesse, mendimtar dhe shkrimtar, veprat e të cilit karakterizohen nga kompleksiteti filozofik e psikologjik. Promovimi i serisë së veprave të Hermann Hesse, i cili realizohet në bashkëpunim me ambasadën gjermane, mbahet në ambientet e qendrës së zhvillimit Agim Luka, duke shënuar njëkohësisht edhe aktivitetin e parë të organizuar në këtë hapësirë të re. Steht im Zeichen der Literatur, des Dialogs, aber vor allem auch der kulturellen Verbindung. Mein besonderer Dank gebührt auch Ducagini, dem Verlag, der mit großem Engagement dazu beigetragen hat, die Werke Hermann Hesses zu übersetzen und sie so einem albanischsprachigen Publikum zugänglich zu machen. Urime shumë Ducaginit për këtë sallë, për këtë qendër, për këtë, le të themi, mrekulli për lexuesit. Po ashtu jam mirënjohëse edhe mbështetjes që japin institucionet e kulturës gjermane aktiviteteve të tilla, janë shumë të domosdoshme në promovimin e gjuhës dhe kulturës gjermane. Hesse kërkon të rrugën, Ducagini ka gjetur rrugën. Për promovuar librat, mendoj që një ditë si kjo, në ditën e librit, besoj që edhe me autorin është tepër e qelluar. Pyetjes se si Hesse, edhe në jetën e tij, në krijimtarinë e tij, unë besoj shumë me që merrem me receptimin e letërsisë gjermane në shqip, Hesse kishte pak a shumë edhe jetën sikur veprat. Kishte edhe ramjet edhe ngritjet.